ka rrejtë Lidhe me mu, më shok, lidhe me mu. Anash e kam folë në i love për ty, kështu pa Që dashje. ke hin live, që po të themi to, se edhe ke thonë edhe publik, nuk është në gjë rëndë. Ke hin live me njërin e ke thonë Aroni do të do le të kërkon Aroni falje edhe të pagun gjë. Ah, të kërkoj falje për të vdek familja në bonë, është e më nuk për mirë. Gjithë sekond, gjithë se del keq edhe në sytë e Jo, publik. s'kam thonë paguj gjobin në rëp. Kërko falje, kam thonë ti të rrëgët rëndësimi. Mo, unë pikë sporit për këtë Gjobin e fëmijë, pagu tjetër kush. Me ditë se i bë 300 vjet burg si kërkoj falje, kur kuj, për çka kam pasur punu kur. A e të kuptu se Mirë, po kërkoj falje. Që, po kërkova falje i bie me Djek familje mu mu ki dhimë, se unë kam menu si për vetën teme, si të rëndësimi do të rrjek. E kam menu fort, e din, e kam menu fort. Para se me ashtu me të thonë, se Thash si kërkoj jam falje, për shkak nuk jam një fëmijë 12 vjeç që bëj diçka për nuam nesër. Për kuna si. Më më mirë. Për kuna Po si. na kisha kërku nënë mu, më thonë drejtën se burgo për një qimo. Ai tjetër gjë se kanë si funksionon në firë. Në qoftë se X i hek denoncimin e hek më mbrojt nderin e vetë të familjes vetë, se denoncimi të korit ty, jo mu. A kupton? Nëse ti më denoncon mu, nuk korit mu, shok korit veten. Se di sa e të ndjek. Hek vi sporit për këtë fëmijë si bëj 30 vjet burg e falje si kërkoj. Kur kuj? Edhe për gjob, me paguan e parë edhe kanë, as shokët e mi nuk paguajnë për mu pa dekun, nëse s'ka shans. Do më thonë, unë e gjobat në jo, vejt njerëzve, jo se mi vend, s'mi kanë mu kush Po. përveç shtetit. Se dje të kuptu. Që ose dikush e hek, që menon se është diçka gabu, me hek denoncimin e hek për me mbrojt imazhin e vetë të familjes vetë. ose. Dëri sekond. O Denoncimet vlla, kojë ti ty. shumë mirë se ke kryetar. A kupton edhe i S'kam qirë. se mu përmend E kishe emrin, fuq aty s'kam se edhe përmend fare si i kohë. kërkon, nuk e ul. Unë vetë në ngjarjet e mia Nuk i si pje përmend, pishmani. a Ke vure e fire. Po. A i kam përmend në herë ngjarjet që Tani e di gjë tjetër, o çuna. Unë Aronin e du fort në dek familja se i kam pasur am qofë për davaj rob qimash, e ja kam shajt rob kot, i kam kërku falje, kanë hy burra në mes, kanë thënë mos e shaj mos e kam shajt mo, kam bo gabim madh, për qa për davaj rob qimash, kam shajt, ka bo si gjo, edhe ma ka falë plak, në është rob të prishit, ka pas mundësi edhe me mrre rob të motrat, e edhe kena mbyll këtë muhabet, se i ka në është mundësi të vlasët, Jo, mos, se s'e nuk e përmend bjene, atë sens, pa, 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 natën e mirë, se qa baj unë ma vonë, është tjetër gjë. Ky ma ka falë mu, kam respekt për të rob të motrat. Sa pun tutë, se për tutë, ky më ka falë jeme, kanë thënë hajde pa shoj prep, më fal prep. Po unë kam respekt. Ja u shi motrat ju që thuni tuta. Shikoj, nuk thutet kur kush kur kuj, nuk harroj këtë. As unë ty as ti mu, po problemi është i tonë, se si funksionon. Në qoftë se ti unë e kam bërë diçka që sipas logjikës teme e kam bërë për moral. Unë në qoftë se dikuj nesër i kërkoj falje, pjerdhin ta moralit. Qajem unë e kurv, sot rrahem nesër, pajtohem nesër, të më falë nesër, më hipe nesër të hipe. Qajem të muhabete fëmijësh. Tani, në qoftë se unë e kam bërë diçka, e kam bërë me vetëdije edhe i rri deri si të des. Jo, jo, dakord jam atë pjesë, ka rënë mirë ki rob. Po unë i thosh atij, ti thosh, a kupton, e ta kërkon faljen, thash ti treqet e rëndësim në vllai. Jo. Po ku di që on vari Jo, fare, nuk nëse funksionon e ashtu, ke marrë nuk për kesh, funksionon se ashtu. kam thënë atë kuptim rob, për më tu dy. E, për pse nuk kem të mujt me e fut Samin, sekond, do shka më fut e Samin. Ka sam. Për një sekond. Po Sami, se di pse nuk kem të mujt me të fut. E, bane publik, bane publik, për një sekond, bane accountin publik, ose. Gjithë ne ka unë, gjithë ka unë, se e foson. Edhe në si Nuk dhijem unë, o pidha motra, është rëp qima. Po më kjo a zë burr vdek familje, se ky a djalë ta më rëp të motrën me sedër, me senë, ky më ka fal mu, një nga ato jam që më ka fal, e s'fal më kanë tjetër ky. Nasha kur si bajë, po më ja fal se fal, mu ma ka fal. Ka fal se ka hy i shoku ti për bash, e kena mbyll muhabetin, edhe unë jam mirë njoftës. Si kam rëmë qofë kot, as më ka shojt në herë, as më ka bo si sen, e kam shojt për rëp shima TikToku, këta, edhe shumë tjerë, se as jesë më ka po kërku gjë mu, e kam bo gabimet e mia në burg. Ore, nuk kem të mujt E ke e parasysh se për punë frike, Po për punë frike s'kam që mund pos frikë, po ky nasha mund bite, mund bite, mund gjute, nasha mund t'ja kthesha, nesër mas nesër. Apeloj. Ah. Qa? Për pak lojën se nuk futet në guest do të Sami. Një Ma sekond, bllokun live, thot banditi, na plas sikari. Gjëre. Tani prit. Nise tani o Sam? Ha. Jo, s'bën për zotin, do të me bon accountin publik ajo, po. Në pak Vini legjendë, si ndal mi pas scenet. Lej komentuese. Ha presion se erdha. Ora kar. Ha presion. O, pire, në një pak Ah, komentuese, të lutem se më të dridhër. Shipe, ai djali ka për ta hek denoncimin me kos me sa kam gjuhën, e, sepse ja kanë kërku njerëz të vetë, shokët e vetë, të i thonë sa diçka ka bu. A e të më gjuhë me vëmend. Me pak fjalë, e ka të hek denoncimin, ato të hek pse ja kanë kërku njerëzit e vet. Po që se unë i kërkoj falje Fiers, po thojmë, fal se po marr shembull ty, unë e kocat e babës i ha. Jo burg me ba, po me ditë se hin dhemell ti në kry nuk i kërkoj kuj falje. A je tu kuptu shokun tënd? Ajo është që se ban ai tjetër e ban me mbrojt nderin e vet. Nuk mund të më thotë mu dikush kërkoj falje se ndihem keq më mbrapa. Unë të bëj po ti më del më thu kërko falje. Ndihem shumë keq, më ndihem shumë keq këtë ditë. Për Zotin s'ka kam thonë. Se di se sa më kupton, po më të fut. Po doreza. Jo Maria, ke fiks si o bish, a kupton unë të kam me rëp të motë, më kam menu gjas, po mu vje keq në shoku. Prit një sekond. Rëp të motë më kja. Asa se se tu bon po të fut në lash. O Fira, jo se sa s'të ke thonë diçka të gabim, se ta di që dhe ime. Ma vale, po. A e të më gju? Ha. Në unë e besoj e kuptoj se ta di që dhe ime. Ha. Unë e kuptoj qëllimin tënd, po. që të më thonë ke desh me thonë pse me hek denoncimin. Amo ajo të ajo thonën është me mul mu se pot ndoshta se kap, nuk e ke thonë për të keq, amo që se Ja, ja, për modë dhe ne kam E kam thonë kuptim tjetër unë burë se gjasme me trek denoncimin. E me të kërku falje, e isa e prek në është apo dje keq nga dajogu, ka Nuk ka më zë më shok, se dha e heke, do ta hekin sepse shokët e vet ja tërhekun, se sa burnore me denoncu. Po jo se do të heket. Po çka kam me të bëmë se funi i funit pare kanë kemi po 2 muaj më shumë ose 5 muaj më shumë pare kanë, çka kemi po? Për vorrin e babës 50 vjet i bajore. Sa më ka ngel jetë e baj burg e kërk falje si kërkoj kuj. A kupton sa me kërku falje po. është me thonë jem dakord me shumë si më ke bo. Shne. Qa flet o vorë? Vaja, bura më... Igu i mabet. Igu i mabet më sa e leshë, ish. A i gjupi bot 800 euro, po normal e shoku, se s'jam varikarsun. Normal se bot 800 euro, se a jam VIP apo s'jam. Me desh Sami blen një tjetër 8000 euro. Hale pra Sami, ku iku? Ato a se të për 5 minuta po futet live. E, o, o ti bandit boli, ai tu futi. O dallavereqi. Mos u gucni pratë të më folni me, me kulturë, bro. Jam marrë bor, jam marrë bor. Qa bëhet në i gjo? Për zotën qetësi totale, kur si në TikTok, jam i qetë. Jam i E, po ku e, jem burg se është ai jo, se ti si tu morë vesh mo. Si jo është, po. A je jo, është, a ku je që është? Ore, më tregoni ku është kur hin Sami live. Si jo është në burg, o vlla. A je jo, është, po tham. Shumë mërë në burg, se thosh jo është. Ta ka bo zoti risk, me gjithë të mira. Ma ka bo zoti risk, ha? Sa kam punë që ti në burg, rob të modhët. Në, në, e, sa vjet ki bo që se, Aron? Për zotën dy herë që kam bo të 12, dy herë. 12 vjetë, kok, kok me mu kane. Ti, po ato për i ta rëshpim, ka shkutan jeta më të ndrejtë. Po, po e kam po. Që janë sa po ka që të gjithë se pas ke mund. Për pikë tjetër Shqipëri. Hajde se zoti e ba mirë në në modër, hajde se nuk je njeri që shërë. O sa sa në shok, ala si ban 30 vjet burg e jeta. Po jo mos se në modë ti për çat punë nuk ta ka se ty s'të mungon asnjë sen se si të vujt në burg, jo po. O shok, a të ta se burg ta bëj zoti më. Rëndësi ka, rëndësi ka me kanë me faqe të bardhë me pas gjëra të domosdoshme. Ja. Që më rrajtën për zotin. Qa? Më rrajtën. A, ta ka bo zoti. Po të kërko Sami. A fusi me Hysenin? Jo, jo, për se po fjen Sami pak. Po. Ha, thashë. Pse? Prit ka jo la per, prit fillit mu të stadë jam. A është Sami shifra? Po ju thot goja ju që e mallkoni me burg o zot. Ju që thuni ka me bo kaq ka me bo ai. Jo, po se nuk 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 ka lidhje. Nane mu të desha me thonë i gjë është parë, vdek familja dhe i nati ta kisha pasur unë nuk kishe bën një gjë. Rëp, kisha munu për shembull me pa pas një gjë mundësi kisha thonë tërheqja denoncimin. Nxjerr, mirë, në qoftë se ki not, do mi bëj gjë, mos e lën burg vëlla, ose kape jashtë, ta bëj një dam, nxjerrë sa më shpejt jashtë, ose lënë vëlla lënja Zotit, bëj çfarë doje Zoti. Vetëm me burgun jo, se më ka plas shpirtin në modë, kur punë për burg, më dhem zemra rëp. Po ne zakonisht sa më se se hasmin ose ose ta kesh vdekëm, po në burg mos ta kesh, a kupton? Po, Qofse do më e pas, e jo. Barkari. Zoti, faleminderit. Rab na ka bo zoti rrez varikaj, ngelem të kariku telefonin shtu. Sa shpejt e karikon, ja qi modën, direkt e qim gjysë. 47% nga. Ka hedh Top Channel. Shif sharracën pjedh Bedri Buzi, ku ta kesh në pjedh. Ban besë ka hedh Top Channel, e këtë kajnë, bro. Bani një blok moderatorën. Moderatora bani blok për shima me. Po shkodran, mos tallo vlla, vdek familja. Ato thonë për atë rastin me mua. Ah. Ai ka dalë mër djali huj, ai ai e rasti aty na ka dalë nga burgu. Po mër po, si jo, a mund të thonë? A ditë si kam ra me në ka dalë. Hy të futën pa lidhje, o vlla, s'ne shumë, ai, ai... Bro, këtë motë të kodër e nënë motë, unë ishëm në Serbi. Na le luaj, na le luaj, po, për zotën e madh po, veç, a di pse ke përfundu ti? Shpërndajnë e live-in, mor, me rap shpi, shpërndajnë e o të pa besë, shpërndajnë e live-in, o çuna, mos u bëni legena. Po, nuk është më Sami, a shifen një Sami ndaj? Shpërndajnë e live-in, ja shifta, a do të shihni një perla, jo. Gjoni ta shif Po ishe, po. shpërndaj live-in. Po, pse nuk je o Tirana? Ivara, mos rri këtu ka shoh. Tjetër rap shmute shpërndaj live-in se ta shiva rracën. Desa të ardhë në motrë Sami, shapa në e bo zoti rris. Shpërndaj Po, live-in se ma se- e ka- shiva e ka motrën të tjetër fikun e tjetër motrën. Rri këtu të shase shiva rap Gjoni, me emrin Gjoni dhe. A da që i Sami në mos nuk kanë dorë Shpërndaj live-in e rri aty mos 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 i pjedh nënë se ta shiv familjen. Rrëfshin. Ka bo dhe blok Sami, a mërzit Ta me shiva mura. rracën. Shpërndaj live-in e pjedh rapsh. Nuk he o vlla, nuk he prej, nuk he o vlla e me ne o bish, me mua s'fare. Po i tash më tha, ka hi për një, ka hi jo burr. Se me ty, ma, ishe për e jave me ty. Po le më bish, po në çështë është ai javë ka mirë mrapa e mërzit ai se e mendon thellë thellë. E kup ja thon një fjalën me shaka e kupton mas një javë ai. Se më repëna sha, ne të Kosovës, ka ka ka, ki, ki, ki. Ka thon po hy live çdash o vlla, po të shohim apo hy. Thoni, thoni Sami të pretaroni, po po nuk mundi me ja çu ftesën. e. Ha, E merr rap shtëpi me me mua me mamurin famën Aroni, se Shkoni te ç'e. Sami thuj nisi Aronit, se s'muj me ja nis, se ka dokume. A ju shif harap ju si më tradhoni për famë. Ja u shif harap Sami, ju si okej, më merrin unë s'muj me ja nis, nga që O pjedh ropsha, ju shif harap raca. E ke live anë ato. Nuk më dëllë, doli krejt di. Doli, po pse doli? ha, bëj. Ka dalë të. Një story i mos me ja shi motën jetën sa shef ja u shi ropt ata që janë keq si staf. Vezi do t'ja Në çani shif racën, karë, po marra. Sa kom urraj, s'kom urraj kushi. Kush? Prit pak ta lidhe me lidhe me ju dy, se sa të më dalë. Okej, një me flok kusha fare, me rob shtëpi ke mu.